me si një oqirikti manifestimi, bëjmë hapje në programit, në fillim e disa pika të shkurt ratu pregaditura nga nëzënësit e kantonit të Zyrikut. Mora A në ati, në të ishte dhe nëna, i mora të në tokër, në të ishte dhe zemra, i mora dë në detit, në të ishte dhe qieli, i mora H në hënës, në të ishte dhe djeli, i mora E në erës, në të ishte dhe shiu, i mora U në ujt, në të ishte dhe njeriu, i lidha gjithë bashkë dhe si u bësh këqeu, e para krye fjall e fjallve atë dheu. Si kur gjithë botën mua të ma fali, mbi krahët të ëndrës, brova në Evropë, pash tjetër jetë, pash tjetër botë. Hej, sa me fasira, hej, sa gjeral, ase dhe në ëndër nuk e kisha parë. Mirë po, a e fjerin që pash në Paris, s'kisha po të ndëruar me një që Paris. Me një që Paris të vendlindja sime, ku me lindi nëna, ku kam sa kujtime. Fontanat e Londrës në argjende lare, s'kisha për t'ndëruar as me një ujvare. As me një ujvare e as me një bure, që këti bunu, që këti olure. Edhe Kolozeu në Romën plot buje, s'kisha për t'ndëruar me kalan në kruje. Me kalane në kruje ku osmanë të theju, shpata fëmë madhe që kishë së këndërbiju. Plajë që ka Spania, si kur ti mi fali, sot ti ndëroja kur, me plajën e jali. Me plajën e jali që shkëllqenë si gjam, ku kam plot kujtime dhe vendlindjen kam. Me asgjë, asgjë, të ndëroj kur jalin, si kur gjithë botën mua të ma falin. Korça, o vëlezër shqipëtar, gëzoj që erdhë kjo ditë, ka që mirë e ka që mbarë, që sjell gjithë mirësitë. Kjo është një ditë e rrezë, që bie vëllazërinë e të bën jetën e zezë, ndarjen e marrëzinë. E janë i talusin këtë ditë, që e bekoj Zoti vërtet, që ti mbes emri për jetë. Sot e vëmgur në parë, sa është e bekuar kjo ditë, Zoti madhë na i pruft mbarë e na dhën të gjithë purtësinë. Mirë brëma, Beni! Beni! E moj qdo? Mirë brëma të thash. Mirë edhe gjoha pastaj shdo nga unë? Duhet të jesh me i sjellëshëm. Ashtu e, o hiteroa tis nuk përgjigja, e, po ti me ndo si të rikosë e sjellëshëm, kur nuk respekton të tjeta, nuk i sjellës unë po mësoj? Po unë së të pengova të mësosh, vetëm të përshëndeta, dhe ti duhet të më kthesh përshëndetjen. E mirë, lërma hatash, e kam një mësim të vështirë. Të gjithë kemi mësime të vështira. Sot në dha mësuesja një mësim të ri në aritmetik, që nuk e marrë vesh fare. Do të më ndihmosh pak? E ore, ty të flasë. Mirë. O, mirë, me lëmë të mbaroj. Mirë, por mbaro shpejt. Një fjallë po ta, a nuk e nisa mirë. Aman ma kujto pakës këtë kënë. Është këngë e bukur, për s'po ma kujtohet. Nga nuk e qesu më pëmësoj, gënga dhe këngë dhe tua kam tash. Por edhe unë për mësime kam këtë këngë, sa egoist që je, vetëm për vetëm e ndonë. Zana, të lutem pylle, kam një mësim të vështirë, të thama një herë. Edhe unë për ta përsëris, je egoist, do tjetër tash? Dua që të si. Mirë, po dalja, ves për bëjas një mësim, ti do ta marrësh fajn për siper për mësimet e mija nesër. Ska faj ky, e ka përdhelur babaj, gjalli im është i shkëllqyrë, thot, kurse kjo e ka me një tek lodrat, si thoni, qfaj kam unë? E nderuar zonja Nazale Bleta, ambasadore e Republikës e Kosovës në Bernë. I nderuar zotin Nuhi Gashi, udhëheqës i njësisë për arsimin, mësimin plotësues për mërgat në Ministrinë e Arsimit, Shkencës, Teknologjisë. Të nderuar zotin Mohamed Selmani dhe Anet Bajra, përfaqësues nga Ministria Diasporës. E nderuar zonja Shukrije Ramadani, përgjegjëse për kulturë në Konsullatën e Republikës e Kosovës në Zyrek. Të dashura mësuese dhe mësues, të nderuara zonja dhe zotrinj,
të nderuar përfaqësues të medjave, të shoqatave shqiptare, sponsoruesve të lapshit, përfaqësues të këshillave të prindërve. Mirëmbrëma dhe mirë se keni ardhur në festën tonë, e cila organizohet nga lapshi në një prashëri zvitër në bashkëpunim me Ministrinë e Diasporës dhe Investimeve Strategjike. Kjo fest përfshin disa data, të cilat tashme janë kërkesë e pandashme historisë tonë, si që është 17 shkurti, dita pavarësisë e Kosovës, 7 marsi, dita mësuesit, 8 marsi, dita gruas, dhe 11 marsi, pranvera 81-shit. Ju falenderoj për pranin tuaj dhe ju dëshirojnë qaset të këndshme dhe gëzuar festat. Pasi që ne në kantonin e Zyrihut si mikpritës, eftojmë kryetarin e këshillit kantonal të Zyrihut, zotrin Aser Ulaj, të përshëndes të pranishmit. Të nderuar musafir, të nderuar përfaqësues e shtetit të Republikës së Kosovës, mirë se keni ardhur, na keni gëzuar që keni ardhur sot në manifestimin tonë, që se bashku të manifestojmë, përshëndesim të gjitha përfaqësuesit e kantoneve në nivel zvicër të cilët kanë ardhur, ne të festojmë së bashkut. Besoj që nxënësit të cilët recituan është më mira të cilët e hapën këtë manifestim, është gjaja më mirë të cilët ata e hapën. Për ndryshe, ju dëshiroj të kaloni mirë, qasët e mira, edhe të gjithëve, ju uroj në emër të lapshit për kantonit të Zyrihut nësi si një koqirë, që të kaloni bukur edhe urime festat e 7 edhe 8 marsit. Gjithë të mirat edhe ju dëshiroj një mbrëmje të këndshme. Në këtë fest, me praninë e tyre na kanë nderuar dhe përfaqësuesit e institucioneve tona shtetërore. Ftojmë ambasadoren e Republikës së Kosovës në Bern, zonjën Nazane Breca, të marrë fjalën. Të nderuar e të dashur mësuese edhe mësues, të nderuara dhe të dashura nëna dhe motra, të dashura nxënëse dhe nxënës të shkollës shife në Zvicër, të nderuar e të dashur prindër, të nderuar udhëheqës të lapshit, i nderuari zotri kryetar Nexhat Maloku, i nderuari zotri Gashi përfaqësues i Ministrisë së Arsimit, të nderuar zotri Selmani dhe zotri Bajri përfaqësues të Ministrisë së Diasporës, të dashur bashkëdretar, të nderuar musafir. Kam nderin që sot para jush të përfaqësoj ambasadën e shtetit ton Republikës së Kosovës në Zvicër dhe të marr pjesë bashkë me ju për shënimin e këtyre ditëve festash të mëdha e të rëndësishme për të gjithë popullin tonë dhe për gjithë mërgatën tonë të madhe e të fuqishme në Konfederatën Zvicrane. Dita e pavarësisë së Kosovës, 17 shkurti, dita e shtetësisë sonë, është datë historike jo vetëm për popullin e Kosovës, por për të gjithë shqiptarët në Ballkane kudo që janë ata në diasporë. Republikën e Kosovës e kanë krijuar të gjithë shqiptarët kudo që janë ata, bashkë me ndihmën e miqve tanë ndërkombëtar. Njëra ndër shtetet mike që kanë ndihmuar konkretisht me diplomacinë e saj efektive pavarësinë e Kosovës është edhe Zvicra, e cila është njëra prej vendeve të para dhe më këmbëngulësia që Kosovës t'i jepet pavarësia. Populli i Republikës së Kosovës do të jetë mirënjohës gjithmonë Konfederatës Zvicrane për ndihmën që ajo i ka dhënë Kosovës dhe po i jep vazhdimisht edhe sot në shtetë ndërtimin dhe konsolidimin. Dita e mësuesit, 7 marsi, është ditë e madhe për të gjithë mësimdhënësit, por edhe për nxënësit. Kjo ditë të përkujton historinë e gjatë dhe krenare të rrugës së arsimimit në gjuhën shqipe. Nga kjo rrugë e ndritur del edhe obligimi i madh i mësuesve, obligimi i shejt për edukimin e brezave të fëmijëve në gjuhën anëtare dhe shkollimin e tyre. Ky obligim dhe përgjegjësi e ndihet sot edhe te lidhja e prindërve dhe arsimtarëve në një prashëri këtu në Zvicër. Lapshim në një prashërim
tashmë ka një histori të gjatë që ka bërë pothuajse një çerek shekulli në edukimin e brezave të tërë të fëmijëve mërkimtar në Zvicër. Unë ju uroj dhe përgëzoj kërpunën e madhe që është bërë dhe po bëhen në përpjekje për të përfshirë më shumë zënës në shkollën Shqipe në Zvicër. Sigurisht që kohrat e sot me kërkojnë edhe angazhime shtesë për të arritur sukses edhe më shumë në mësimdhënie dhe mësimdhënje dhe duhet shfrytzuar të gjitha mundësitë e pashfrytzuara deri më sot që kërkon ky proces mësimor për ta revitalizuar e përditësuar për kushtet e ditëve të sotme. Ndikma e domosdoshme institucionale nga Ministrisë si ajo e Diasporës dhe Arsimit të Qeverisë së Kosovës për mësim të përbashkët në gjuhën dhe kulturën shqipe nuk do të mungojnë dhe ajo do të intensifikohet. Tashmë Ministria e Arsimit të Kosovës i ka përfiluar 17 tekste për mësimin pesues në gjuhën shqipe që janë në përdorim dhe gjithashtu edhe është edhe abetoria e përbashkët, ndërsa Zvicra ka përfiluar 7 tekste didaktike për nxënësit me priardhje të huaj. Dhe sigurisht kjo ndikon në ngritjen e cilësisë së mësimdhënies. Unë këtu po e përsëris këshillën dhe thirrjen time për prindërit në Zvicër. Gjuha shqipe është baza e ndërtimit të personalitetit të fëmijëve tuaj. Ambasada e Republikës së Kosovës gjithmonë e ka përkrahur dhe do ta përkrah lapshin, sepse ky është mekanizmi edukativ-arsimor i pranuar edhe në Zvicër dhe me strukturën e vetë organizative funksionon me sukses. Ne të gjithë bashkarisht do të ndihmojmë lapshin që ai të veprojë një bashkuar dhe unik në edukimin e fëmijëve tanë këtu në Zvicër. Ambasada gjithmonë do të japë kontributin mbështetës në drejtim të unifikimit dhe fuqizimit të këtij mekanizmi arsimor të diasporës sonë në Zvicër. Diasporë të cilën e ka bashkuar dhe e bashkon një kulturë, një gjuhë dhe një arsim. Dita ndërkombëtare e gruas 8 marsi vjen si një ditë e shënuar historike për nënat, gratë e gjithë botës, ditë e shënuar edhe për nënat, gratë e motrat tona në diasporë, të cilat janë gjysma e numrit të përgjithshëm të pjesëtarëve të mërkimtarëve tonë këtu në Zvicër. Kjo ditë mund të festohet, pse jo, por gratë me gjitha të edhe duhet të protestojnë e luftojnë më shumë për të drejtat e tyre, në familje dhe rritjen e saj, për të drejtat në punë, në shoqëri, në mënyrë që të jetë të barabarta në të gjitha fushat e jetës, ashtu si që bëjnë pothuaj se gjithë gratë e botës në këtë datë të rëndësishme të shoqërisë njerëzore. Protesta dhe lufta e grave për të drejta nuk duhet të merret bukfalisht si një luftë kasafyqëse, por si një proces të përditshme dhe i përditshëm për fitimin e të drejtave me njohuri, dije, profesionalizëm dhe dignitet. Të dashur bashkëdhetar, të nderuar musafir, urime dhe gëzuar dita e pavarësisë, 17 shkurti dita e shtetit të Kosovës. Të dashur nxënës dhe nxënëse, prindër të dashur, mësuese dhe mësues, urime dhe gëzuar ditën e mësuesit 7 marsin. Të nderuara dhe të dashura nëna dhe motra, urime ditën ndërkombëtare të gruas 8 marsin, me guzim të përditshëm në përpjekje për barazi dhe dignitet. Ju faleminderit. Në emër të Ministrisë Arsimit, Shkencës dhe Teknologjisë, ftojmë zotin Uhigashi, përgjegjës për mësimin plotësues në diasporë, të marrë fjalën. Mirësu gjitha. Para përshëndes shtetësin e saj ambasadore dhe Republikës Kosovës në Bern, Zvicër, Zonjë, të Hica, gjithë shoqëruset, shoqëruset diplomatë që shoqërojnë Zonjën Ramadani, Zotin Gjemajli, po pas kolegët e mi për i Prishtines, Ministrisë Diasporës, Zotin Silvani, Zotin Bajri, miqë të tjerë, i poqirin Zotin Maloku me Zotin Ulej, gjithë këto zonja zotri mësus që përdojnë me fëmijë të shqiptarë në Zvicër. Urime festat, duke se ne jemi një kom qëditrisht me fatë që Marsi sjell një tuf festash bashkë me pranverën, po përnis prej besnjide famshme të lejës, si nërbeu të gjithandej me 7-8 Marsi me historinë moderna, po jo, për që
Derit integrimi që i bot ju në këtë njallë fesës madhe të shkurtit, shpallis pavarësis, prandaj kam kënaqësinë që t'ju uroj gjithve këtë mori festash kombëtare i gëzuar. Ose pretendoj të them diçka për i profilit tim, për i perspektives time si një mësues karriere, si njëri që gjithë jetën ka qenë në shkollë. Është në këtë rast prosia më mirë, pasave falënderimi më i mirë është për punën shumë fisnike, po dhe patriotike që bën lidhja mësuesve dhe prindëve shqiptar në Frashë apo në Zvicër. Që realisht pat një barë të rëndë, një peshë historike kulturore në të plan konsolidim kulturor, progrese kulturore të kombit apo jo. Punën, më them, titanike që të bëri prej viteve 90 në organizimin kulturor arsimor të Komitetit Shqiptar në Zvicër. Ka bërë një histori të lavdishme, shumë fërdhënëse, shumë të mirë, shumë fisnike, të plane, duke qenë realisht edhe formalisht, apo jo, po edhe profesionalisht, barë se krejt kësaj pune komplekse të organizimit, të mësimit të gjuhës shqipe dhe të kulturës shqiptare në Zvicër. Kërë ishë në kohë të vështira, kur ishim pa shtet, ishim pa atë bazën përfesuse shtetërore, tjera, tjera, por edhe farë në mirë kuptimit edhe punës, edhe erudicionit që i tregun këta njërës për dëbërtuarit dheri të shteti, mikëprist, autoritetet, që u anjohën këtë rol prej barësit, përfaqësusja, për në organizimeve të interesit dhe qanë të kulturorë. Dërësimon shqiptarë. Ne emri si në arsimit bëjmë punët, për ne janë gjithë një rutinore të përdiqme dhe atë sot të lojt të racës që nga përketa, po jo, që duhet t'i bëjmë, apo jo duke villuar prej një kurikule funksionale, moderni që e bëmë dhe realisht edhe e plasuam dhe e keni në dorë dhe besoj se punonim e të prej vitit 18 e këndej, tashmo kemi një dokumentin themelor që regulon një sistem arsimori kemi të thërë, është kurikulin për mësimi shqip një asfora, për jo? Dhe nga që prodhuam gjithatë u atë set tekstesh e mjetit mësimore, një orë më atë setin e librave, për 90 libra që i bëmë me mirësin me kantonin, me fakultetin edukimit, shkolla lartë pedagogjike të Zyriut, të tjera, tjera. Edhe me një punë, sa veprime, punë, produkte tjera të natyres didaktike, të interesit veçantë për mësimin shqip, për thëmë shkurt në diasporë, për shkollën, apo ja, si jemi të prirur të quajnë. Se realisht kjo nuk është një shkollë, janë në cikë një kursë është një gjëratash, po me që ne jemi në një periud dhe iluminizmi, ne ka handa të quajmë edhe shkollë shqipe tjera tjera. Dhe që ndronë mirë, kjo është mirë, apo ja. Unë nuk mund të mshef një brengë që po jetoj sante, që flasim gjithmonë për integrime shqiptarë, planeve, gjitha fushave, rrafshë, apo jo, nuk di pse nuk kemi përfaqësues të shtetit Shqipëris, për shtetit tonë, për ambasadës Shqipëris, apo jo, e ndjej këtë vakum, këtë munges, komunikimi, këtë, e që, për thëmë vërtetën në opinion, nuk di, tendele për kuluare, qarkullojnë lajme për tendenca dezintegrimit të lidhjes mësuesve shqiptarëve, tjera, tjera, prej përvojës time, prej brendës time, edhe si mësus, edhe si qytetar, edhe si njeri, base pse jo kam të drejtëm, edhe si patriot të rast, apo jo, do rekomandoja që të arruan një strukturën e ngritur me kaq mund që keni drisa spaku, drisa shteti shqiptarë, drisa shtetë shqiptarë të marin rolin natyrshëm që ju takon prej faktorëve që do t'jenë, o pretendojmë edhe të punë dhënësve, dhe që doja regullojnë këtë punë, si e do rendi dhe si është reguluar në gjithë diasporat e përparua në gjithë botë një ande. Dua dhe njëherë të shprej gjithë konsideratin time, respektin tim për këtë punë fisnike që bënë edhe institucionit tim, dhe për mësus, ndoshta është lajmë që nuk e thash, nuk e kam thonë spaku dhe rritash publikisht, po shpejti do i merë një dhe instruksionet materialet, unë juftoj që t'jemi së bashku në seminarin e edicionit e 15 takimet e mësuzve që i bëjmë së bashku në Ministrinë e Arsimit Shqipëris, dhe kjo në gjari do të ndohë në Prizren prej datës 31 korekt dhe një më datën 3 gusht. Pres shumë kontributin e juj,
kompetencë njëri profesionale, ballavaçimin profesional, interaksionin profesional që të gjendim aty dhe të ndihmojmë njëri tjetrin, si të bëhemi mësues më sa më të suksesshëm. Gëzuar edhe një herë dhe takofshim në ambient të ekzistojë punë dhe festive. Gjithë mirë. Në emër të Ministrisë së Diasporës dhe Investimeve Strategjike, ftojmë zotin Mohamed Selmani, këshilltar politik i ministrit të Ministrisë së Diasporës, të përshëndes të pranishme. Ju falënderit shumë, zotë ndërruar, të nderuar dhe respektuar bashkombas, të nderuar vëllezër dhe motra, e veçanërisht të nderuar mësuese dhe mësues që jetoni dhe veprojnë në Zvicër. Të nderuar dhe pjesëmarrës të tjerë, ndihem mirë dhe krenar që na erdhni qeverisë së Republikës së Kosovës, respektivisht zëvendës kryeministrit dhe ministrit Artangashi, të ju përcjell urimet më të mira për ndërtën 19 vjetorit të pavarësisë së Republikës së Kosovës, ashtu siç është slogani jonë, Kosova është nderi dhe detyra jonë. Po ashtu, për ndërtën 7 mars ditës së mësuesit, milionit të shprehin njohurin dhe sinqeritetin dhe respektin e pa fund për mësuesit, arsimtarët dhe profesorët tanë, kudo që janë, e veçanërisht atyre që jetojnë në Zvicër, për edukimin e brezave, ruajtjen dhe për hapin e traditës dhe kulturës tonë. Dhe një urim shumë i veçanë dhe shumë falënderues me rastin e 8 marsit, gati ju përcjell të gjitha nënave shqiptare ku duke ndodhën. Zoti ju bekoft dhe ju shpërblyft, sepse, si thot një fjalë popullit, vlera e nënës dhe pesha e qiellit nuk mbaten kurrë. Prandaj ju faleminderit për gjithçka që keni bërë dhe bëni për kombin shqiptar. Ju faleminderit shumë. Po ashtu, më lejoni që në emër të qeverisë së Republikës së Kosovës një falënderim të veçantë të shpreh për popullin zviceran dhe shtetin zviceran për përkrahjen dhe mikpritjen që ka bërë për shqiptarët në Zvicër dhe për përkrahjen dhe mbështetjen që bën për popullin tonë si në Kosovë, ashtu dhe në Shqipëri. Të nderuar bashkombas, shtatë me të shkurti, nuk është vetëm ditëlindja e Republikës sonë, por është për mbledhja një sakrifice me shumë se 6 shekullore për liri, pavarësi e demokraci të popullit tonë. Po ashtu, është një dëshmi e fuqishme që rrjen nga koha e herojt tonë kombëtarë Skënderbeut, që tregon se kush jemi, nga vim dhe në mesin e cila kultura dhe popujve të shirojnë për jetojnë. Bashkombas të nderuar, për përkrahjen që ju keni dhënë dhe vazhdoni të jepni pa ndërprerje për familje dhe të afërm të juaj në përgjithësi, duhet të ndihni krenar, pra ndaj ju lus, që me këtë krenari për kombi dhe për jardhën tuaj, të i frimësoni edhe familje të juaj, ashtu që dhe ata të krenohen me kombin prej ardhën e tyre, prandaj, festat si pavarësia, si 7 marsi, janë ditët më të mira, kur duhet kujtuar dhe përsëritur këtë krenari. E kush më mire me bukur, mund të sjellë këto kujtime e frymëzime se nëna shqiptare, mësuesat shqiptare, ato të cilat janë simboli sakrificës, edukimit, kulturës dhe frymëzimi i pashtershëm i brezeve të tërë që sakrifikuan gjithçka për lirinë e popullit tonë. Nëna dhe motra, ju jeni trashëgimia më e mirë dhe shembulli më i fuqishëm se si mbahet gjallë dhe mbrëmohet dashuria për liri. Prandaj, me lejoni që me përkulljen më të sinqert, të ju shpreh respektin dhe falënderimin tim, ju faleminderit shumë, Zoti ju bekoft, sepse vetëm fuqia e tij mundet të shpërblej kujdesin dhe sakrificën e juaj që keni bërë dhe po vazhdoni të bëni për popullin tonë. Ju faleminderit. Krejt në fund, të nderuar bashkombas, e sidomos ju motra dhe vëllezër të rinj, më lejoni që t'ju shpreh një lutje time. Mos hiqni dorë nga mësimi i gjuhës shqipe, mos hiqni dorë nga shtetësia e juaj shqiptare. E di se mund të keni shumë pengesa, por pa marr parasysh sakrificat që mund të keni përpara. Kurrë nuk mund të krahasohet me vuajtjet dhe sakrificat që prindërit tanë e veçanërisht nënat tona kanë kaluar, që ne të jemi këtu ku jemi. Prandaj, mos u dërzani, sepse nuk është në traditën tonë të dërzohemi. Çdo herë kur ndodheni para këtyre sakrificave, vetëm kujtoni sakrificat e prindve tuaj, nënave tuaja, kujtoni Skënderbeun, nënën Terezë, Ismail Qemalin, Adem Demaçin, Adem Jesharin,
kujtoni Rita Ora, Dua Lipa, kujtoni Gjetonin juaj, kujtoni Granitin, kujtoni Majlindan, e shumë patriot, e figurat e ditura të kombit ton, anë mbanë, kujtoni sakrificeve të tyre. Por mbi të gjitha kujtoni dhe me në shembull parasitin e tyre, krenarin dhe mburrin e tyre, për vejarjen, kombin dhe flamurin ton këndarë. Edhe një, përzua shtetësia e Kosovës, Zoti e bekoft toka shqiptare dhe popullin shqiptar. Zoti e bekoft zritën dhe zitranën. Ju falënderoj. Ftojmë zonjën Shukrije Ramadani, përgjese për kulturë në konsulatën e Kosovës në Zyri, ta marrë fjallën. Faleminderit. Ma më dëshirë do të flisja si mësuese, nga që ambasadorja i tha të gjitha. Jam i lumtur që jam sot me ju këtu, në radhë të parë, si ishë mësuese, nga që për mua emri mësues është simboli më i madh i mirësisë, udhëzimit, adetashmërisë dhe të gjithave që mund të ofrojnë një prind, një nën, një baba, apo një udhëheqës i mirë. Të gjithve që unë ju këtu, e di që jeni muslimanës të mirë. E di që kënë e dhënë shumë nga shpirti juaj, nga njohërit e juaja dhe nga përtiqëmëria juaj. Andaj vazhdoni të bëni diçka të tillë, se vërtet të dhënët mësim është profesioni më i bukur dhe më i ëmbër që mund të ushtroj çdo njeri nga ne. Urime ditë e mësuesit dhe për zonjat urime 8 mars. Ju falenderoj shumë. Kjo fest është pjesë e programit të manifestimeve të lidhës arsimtarve dhe prindve shqiptar në infrashëri Zvicër. Ftojmë kryetaren e lidhës arsimtarve dhe prindve shqiptar për Zvicër, zotrinë e Gjak Malokun, të marrë fjallën. Nderuar zonja Nazane Breca, ambasadore e Republikës Kosovës në Bern, të nderuar përfaqësues të institucioneve tona shtetërore, më mirës të Lapshit, të respektuara mësuese e mësues, përfaqësues të këshillave kantonal e të këshillave të prindëve, të nderuara zonja e zotrinj. Në emër të lidhjes arsimtarë dhe prindërve shqiptar në infrashëri në Zvicër, ju uroj mirëseardhje dhe gëzuar festat. Lidhja arsimtarë dhe prindërve shqiptar në bashkëpunim me Ministrinë e Diasporës dhe Investimeve Strategjike po organizojnë këtë fest për të shprehur në rend të parë mirënjohjen e thellë për prindërit, për mësuesit që udhëheqin në 15 kantone me mbi 1800 nxënës mësimin plotësues. Gjithashtu, një falënderim i veçantë u takon të gjithë atyre prindërve të cilët dërgojnë fëmijët e tyre në shkollë dhe njëkohësisht japin një kontribut të tyre financiar. Falenderojmë gjithashtu institucionet tona shtetërore për mbështetjen që na japin dhe nuk kanë gruar në këtë drejtim të vazhdojmë me përkrahjen e tyre, njëkohësisht të gjithë sponsorët që edhe sante kanë sponsoruar këtë manifestim, i falenderojmë në emër të Lidhjes për Zvicër. Pasi që jemi në një festë të përbashkët, do të doja të dini se kush janë prej të pranishëm sonte, për pos atyre që në nderuaj me fjallën e tyre, të pranishëm janë gjithashtu Zoti Anel Bajra nga Ministria e Diasporës, pastaj kemi Zotin Skëndër Nikolici nga Këshillimorja e Bazelit për arsimim dhe këshillime për migrantet, pastaj kemi Zotin Shefqet Takulli nga Shoqata Kulturore Dardania, e Vinterturit, kemi gazetarët, zotin Recep Rifatit, cili vazhdimisht në ndjek me në manifestime tona, bashkë me zotin Sebdai Lyseni nga Albinfo. Gjithashtu, këto kemi zotin Nagje Selimi nga Shkolla e Lartë Pedagogjike e Shvicit, kemi një zotin shumë të nderuar Anelis Shnelen, një mësuese shumë e devotshme, për cilën do të dëgjoni pak në vonë. Nga këshillat kantonal, kemi këtu kantonin e Bernës, janë grumbulluar një pjesë edhe, kemi edhe zonja Shkodrane, këtu që me kantonin e Bernës, janë këtu pastaj
këtu në këtë tavolinën e parë kemi veteranët e Lapshit, me Abasin, me Agimin, për pastaj me Hamzin. Vazhdojmë tutje kantoni i Zürichut, janë shumë njerëz tutje, mtaj mësues e mësues, pastaj gjithashtu andarë të këshillave të prindërve. Këtu më përpara kemi kantone tjera, më tonë që janë kantoni Baselandit, kemi Flori e Gjemen, pastaj kemi gjithashtu dy veteran të Nezmije Mehmetaj, pastaj me bashkëshorti Nezir Mehmetaj, të cilet kanë dhe një kontribut shumë të shmuar në periudhën e kaluar. Kemi nga kantoni Vautit, zonja Merita, është edhe një merit tjetër, më thonë dy merita i kemi këtu nga kantoni Vautit, pastaj vazhdojmë me kantoni Friburgut, zonja Shqipe Qalaki, me bashkëshortin, Ajdinin, falemderit, kemi arkatarin, ka fut të ngritësh në kam, është arkatar i Lapshit për Svicë, me arkën bosh, po është arkatar, bashkë me zonjën, me Agnitën, që është mësuese në kantonin e Glarusit, pastaj kemi edhe tisa mësuese këtu që ka qenë për para mësuese, po që tash dojnë punë të tjera, kemi një zonjë shumë të ndëruar, Hava Shalën, Mirëse Vjen Hava, pastaj Vjolca Shabanin, kemi gjithashtu këtu, kemi sponsorët aty në këtë tavolinën, të cilët i falenderojmë shumë për krahjen që na japin vazhdimisht, kemi mësueset e kantonit Araut, zonjën Fitnite, zonjën Halime, që ju falenderojmë gjithashtu për pjesëmarrjen, kemi nga kuvendi shqiptar, zotin Orhan Spahiu, i cili bashkë me kolegët të ti janë gjithë një kështu kujdestar, kur ka ndo një shkrim që nuk është i mirë për një shqiptarët reagojnë, i falenderojmë, kemi edhe këtu gjithashtu zotin Krasniqi, bashkë me bashkëshortën e ti, kemi një pjesë të prindve këtu që nuk i njohë personalisht, po të gjithë juve ju përshëndes dhe ju uroj qaste të këndshme. Sonte po festojmë 11 vjetorin e pavarësisë së Republikës së Kosovës, pavarësia e cila është fryt i përpjekjeve të shumë brezave, përpjekje të cilat një poet i ka sintetizuar aq bukur në 4 vargje. Me pushkë dhe me pen, të gjitha ta që ram, në krash qiponjash emrat shkruar i kam. Ju mësuese e mësues, bëni pjesë në armatën e mira arsimuesve të prezave në atë dhe e diaspor, duke shpërndarë dritën e diturisë. Sepse, si që thëtë na ime i bjë një madhë, vetëm dritë e diturisë për para do në shpjerë. Ndërim për të gjithë ju dhe për ato e ata që përshka që të ndryshme sonde nuk janë në mesin tonë, mendoj se ne kemi vërtet arsyje të festojmë sonde, sepse festojmë për pos 17 shkurtit, edhe 7-8 marsin, ditën ndërkombëtare të gruas, se po them kemi arsye për arsye se shumica e mësuesve në Lapsh janë zonja, pra janë mësuese, janë ato që e vartin barën kryesore në lidhin arsimtarëve dhe prindërve shqiptarë. Andaj, ju uroj të gjithëve festat gëzuar. Arroba më duket kantoni e Bernit, da? Thash, da? Po, sepse po të shohë ty sa ime këtu, e ka me emrin të ndë dhe të ashtë me ndohë, mos arroba, e? Qa me bo, e? Lapsh në vitin që do të vi, do t'i bëj 30 vjetë. Pra, 3 dekada, e? Dhe një pjesë e jona janë këtu që nga fillimi, pra mbushim një jubilej të jashtë zakonë shumë, 30 vjetë të punojmë, besoj se është një punë shumë sfiduese. Në këto 3 dekada, rrugtimi i lidhjes natyrisht se nuk ka qenë i lehtë, me angazhim kemi arritur që të njihemi nga pala zviteranët, të respektohemi nga ta, në këtë rrugtim ka dhëndihmesën e tyre, aktivist
shoqata, parti e institucione, nga se lidhja është e të gjithve. Natyrisht kemi pasur e kemi vështirësi të ndryshme, nga se të ullheqësh mësimin plotësues në diaspor, në kornizat në të cilat ne punojmë, është një punë shumë sfiduese. Dhe ne jemi tamam pjesë e atë dhejot, e duam atë fort dhe pa kushte, e këtë dashurie për cilim të këbrezi ri, në mënyrë që këtë brez të mos e haroj identitetin e vetë, duke unë gjizur në të qenit shqiptar dhe evropian një kosisht. Dhe fakti se po imbushim 30 vjetë, tregon se jemi një institucion që nuk do të ndalet në rrugtimin e vetë. Gëzuar të gjithë, faleminderit. Në vazhdim, eftojmë zotri Gzim Kasumaj, antar i këshillit kantonal të kantonit të Cyrihut, në emër të prindërve të përshëndes të pranishmit. Atëherë, mi mbrëma të gjithve, në emër të prindve, në kuadët e lidhëse, arsiptarë dhe prindve shqiptarë në kantonit Cyrihut, mirë se këne ardhë të gjithë, duke filluar nga me i vogli këtu, deri tek zyrtari me i lartë të shtetit të Republikës sonë. Dua të uroj festat të gjithve, tani janë bërë disa festa, 7 marsi, 8 marsi, 17 shkurti, urime, sepse popullë shqiptarë dhe veçanërisht shqiptarët në Kosovë kanë dhënë një kontribut të jashtëzakonshëm për të ardhur deri tek Republika dhe tek festimi këtyre festave. Si prind e kam një porosi për të gjithë. Kush është prind nga ju? Besoj të gjithë, apo? Tani. Ka një debat, shkolla Shqipe, jo shkolla Shqipe dhe unë dua ta përcjell vetëm një mesazh. Në shkollën Shqip nuk shkohet për të mësuar për të folur Shqip, por në shkollën Shqip shkohet për të mësuar, për të lexuar dhe për të kuptuar Shqip. Në këtë kontinuitet duhet të them se si prindere kemi për obligim që të përkujtesim që fëmijët tonë të shkojnë në shkollën Shqipe. Ku aty ajo është organizuar? Ka zëra se nuk funksionon mirë, nuk prish punë, por prindje ka për të tyrë të atërgoj fëmijë në shkollë. Një përvoj personale mund të ndaj, të dy fëmijët e mi janë punësuar këtu edhe për faktin se kanë qenë shkollën Shqipë. Prandaj, me qenë se në Zvicër jemi bërë bukur shumë shqiptarë, ndërmarët e mdha kërkojnë edhe njerëz të cilët e njohin gjuhën Shqipe, dhe gjuha Shqipe mund të dokumentohet se është vizituar vetëm në përmjet dokumenteve të cilat i lëshon edhe lidhja arsimtarë dhe prindër shqiptarë, dhe kjo për cilët pastaj edhe në departamentin e arsimit të Cyrihut. Nuk duhet të marrë me shumë ku, ju falenderoj shumë që keni ardhur, shpresoj ta kaloni mirë. Përshëndetje zonja Nazare Breca, ambasadori e jonë nga Kosova. Përshëndetje ju përfaqësuesve të institucioneve tona. Përshëndetje gjithë kolegëve dhe kolegeve. Përshëndetje Hafshala, ishe burgosur dhe veprimtare. Përshëndetje ju prindër. Sot ju përgëzoj në përvjetorin e shpallës pavarësisë Kosovës. Ju uroj 7 marsin, ditën tonë të përbashkët, të një pjesë tonë të madhe këtu. Ju uroj gjithashtu nënave, motrave, 8 marsin, ditën ndërkombëtare të gruas, që s'është vetëm fest, po është një ditë ku gruaja do të ngritë zërin dhe të kërkojë të drejtat e saj. Mua më ftua të flisja për demonstratat e pranverës vitit 81. Unë t'ju them të drejtën, kam nxjerr një fletë nga ditari im, shkruar për atë ngjarje, dhe ne në kasë shkruar për një rast ku ne na dëbuan nga konviktet të studentve. Është në gjarja ndodhur më 18 maj. Të gjithë tashme kemi dëgjuar për demonstratat i vitit të 21 dhe jehonën e tyre në vend dhe në botë. Ndodhën arrestime, burgosje, vrasje të shoqeve të shokve tanë. U shtyp me tanke hekur populli që dolin demonstrata në mars prillin e vitit 1981. Pas gjarjet të 11 e 26 marsit dhe të fillimit të prillit, kur konvikteve tona u vinte ende era helme shkrum,
nuk mbeti më atmosferë mësimi e qetësie. Për çdo natë të boshim para konvikteve dhe kërkonim shoqet e shokët tanë të Burgosur. Thërresnim parudha e brorismin për Republikën tonë. Mirë po, kërkesa tona nuk përfilleshin. Aktivistët e atëhershëm të Lidhjes Komuniste ishin më aktiv se kur për të na futur në kthetrat e tyre dhe për të shuar revoltën tonë. Ndërkaq, ne kishim vendosur që pa realizimin e kërkesave tona të mos tërhiqeshim. Situata po eskalonte, nuk ishte mas një kuptim të ndiqnim ligjratat pa përmbushur kërkesa tona, pa këthyër shoqet e shokët tanë të Burgosur në bankat e universitetit. Po përpiqeshim të organizoshim edhe më mirë, kishim vendosur të mos dorëzoshim derisa të mpërmbushnim misionin tonë. Para kësaj qëndresë dhe kupës në mbushur, e cila i pritej të zbrazej, më fuqishme se kur, as pushteti vrastar nuk ndajti duar bosh. A i mbylli universitetin dhe në largohi një muaj më herët në mënyrë të organizuar nga konviktet me shpresin se do të mblidhni mend. Dhe t'i harronim atë ngjarit lavdishme dhe të përgjakshme. Pushteti okupatorë i kishte bërgabimi e logarit. E si mund të harronim gjakun e shoqeve shoqetan të derdhën rrugët e Prishtinës? Si mund të harronim shoqet e shokët tanë të arrestuar që këshin lënë bankat bosh në universitet? Gjithë shka mund të harronim, ndoshta për atë ngjarje nuk do t'i harronim kur. Atë vit, përveç se në vranë, në Burgosën e Gjakosën, në zgjatën pushimet verore, për një muaj më shumë. Por për çudi, na kishin siguruar edhe autobus special, të cilët do t'na bartin nga konviktet në vendet tona. Por të vetë se ishin organizuar autobus, ata do të nabartin falas. Shumë qka të pranverë për gjakshme në van falas. Plumba, helm, grushta, shqelma, sharje, pyrje, burgje, vare e edhe autobus. Tri ditë resht autobus po bardin studentët. Unë kisha ardhur e fundit për t'im bledhur plaçka që kisha në domën time. Për të më ndihmuar erdhën edhe dy shoqe me mua. Pamje zymë para konvikte. Makina policisë qëndronte para konvikteve. Aktivistët i drejtonin studentët për në theqafje. Desha t'hyja me shoqet në konvikt, por ojtari kishte urdhër të mos në alionte. A i vendosur nuk deshit më linte, por edhe vendosmëria ime e paktivishme u detyruan atë që të zbrapsej. Më dha me vetin shoqëruse, cila me përtes madhe hapte në bjote dyërt me qelsat e rëndë. Hyra në dhomë, dhoma ishte shkrejt. Shoqet ishte larguar pa u përshëndeturë. Ato në shenjë kujtime më këshin lënë nga një gjithë vogël dhe këshin ikur. Dola mërzitur nga dhoma ime, për të njësër më autobusin në shtëpi dhe për të vazhduar më tutje me shoqet e shokët të mbetur në rrugën drejt lirisë e pavarësisë, sepse lufta sa po kishte filluar. Ju faleminderit. Në mesin tonë sot është edhe këngëtarja mirë njohur Shkodrane, Gentiana Tafili. Eftojmë Gentianën të nasjel pak aromë Shkodre me zërin e saj të bukur.
nderuara zonja dhe zotrinje, historiku i shkurtër i shkollës shqipe. Më 7 mars të vitit 1887 është hapur shkolla e parë në gjuhën shqipe në Korçë. Në këtë shkollë punuan me përkushtim të madh Pandeli Sotiri, Petro Nini Luarasi, Naci Nuci, Thoma Avrami e tjerë. Festa 7 marsit është një nderë për të gjithë mësimdhënësit që kanë punuar në periudha të ndryshme kohore, shpesh me rreziqe që u kushtuan me jetë, si Papa Kristo Negovani, Pandeli Sotiri, Shtjefën Gjeqovi, Fazli Grajqevsi, Halit Geci e tjerë, të cilët u likuiduan nga armiqtë e popullit dhe të gjuhës sonë. Njëkohësisht, është një mesazh që na frymëzon dhe na obligon për një punë dhe përkushtim më të madh për të gjithë mësimdhënësit që tash janë në procesin mësimor. 8 marsi, i njohur si dita grave, si festë ndërkombëtare, lidhet shumë bukur me ditën e mësuesit, sepse nëna është mësuesja parë e gjuhës, edukatës së fëmijës. Prandaj, ajo ka rol të pazëvendësueshëm dhe të veçantë në edukimin dhe arsimimin e fëmijëve. Me këtë rast, të gjithë nënave ja urojnë përzemërsisht gëzuar ditën e nënave. Vallet popullore kërkojnë të ngrihemi në këmbë dhe të vallëzojmë që ta festojmë këto dy festa, do të gëzuar 7 marsin dhe gëzuar 8 marsin. Me këtë rast, ne ftojmë këngëtarin e talentuar Xhemal Murtishi. Thank you.
sot jam gjallë, deri jam kujmu I gjithë një, deri sot jam gjallë. Sonte do të pranoj 4 antarë në deri. Ftojmë kryetarin Naser Ulaj dhe koordinatorin me Gjat Malokun të paraqesin antarët e nderit. Në lidhje arsimtarve prindër shqiptarë kantorin të Cyrihut, kemi vendosur që 4 antarë të ri të antarë në deri të lafshit të kemi në mesin tonë, nuk po kemë dëshirë që të lam të shkojnë, po prapë se prapë të jenë pranë nesh. Shifni Hasanin si luën, do thot ky s'ka vit në dalë në penzion fare. Mirë. Se parit është Nexhmie Nuspa Omer Ibrahimi. Është një mësuese nga Shkodra, rreth 21 vite në ciklin e lartë kimi biologji, në vitin 1997 ka emigruar në Zvicër. Në vitin 1998 ka filluar të punoj si mësuese në klasët, si shquhet këtu Sonder E+. Në vitin 2000 lindi ideja projektit Drita, prekrahja dhe integrimi I grave në kantorin e Cyrihut, që do të gëzon të shumë shpejt sukseset I jashtëzakonshme për të ndjekur më parë nga shumë sukseset e tjera në çmime intervistat të ndryshme media kryesore zvicrane. Për 18 vite me radhë, projekti në vejuar rrëth 2000 gra shqiptare. Projekti e mori emrin Drita nga vetë gratë duke thënë ky projekt është dritë për ne. Funksioni I Nexhmies
në projekt ishte drejtuese e projektit dhe mësimlënëse e gjuhës gjermane. Gazeta njohur Tagesanzeiger, një nga gazetat më të zëtë vendit e cilësonte si Powerfrau aus Albania, kryruja e pamposhtur nga Shqipëria. Titulli artikullit që fliste për punën e saj dhe ishte. Ajo erdhi, po dhe ju përkushtuam mirëqenjes se bashkëtetarëve të saj, projekti është financuar për 18 vite nga qeveria zvicrane. Në vitin 2002, projekti mori çmimin UNESCO si projekt më i mirë. Për këtë rast, do thotë në gjmija edhe si punëtore në këtë projekt, të thamonë tash, sa fjalë, bashkëpunim me nënat në rëthinën të gladru, me rëthinë, do të ka kontribue që përmes nënave që edhe të rritet dhe numrin nxënësve në rajonin këtë jetë në shkolla Shqipe të Zürichut. Falenderojmë në gjmijen edhe eftojmë që të vjenë të mërë të seantarën lirë. Përshëndetje të gjithëve, dhe ju falenderoj shumë për këtë nderim dhe respekt që treguat sonte ndaj meje. Në veçanti, falenderoj kryesinë e Lapshit, kryetarin Nexhat Maloku dhe kryetarin e Lapshit Zürich, zotin Nasser Ullaj. Dua të them, jam shumë krenare për projektin Drita, për hecurin e këti projektit për 18 vite me rallë, që u vizitua nga 2000 gra, por ma shumë jam krenare për gjitha ato gra që erdhen në këte projekt duke thënë, mësuse, ky projekt për ne është dritë, sepse ne duam të mësojmë, ne duam të informohemi, ne duam të integrohemi për të ndihmuar fëmijët dhe familjet tonë. Pra ndaj, të dashura i shëndzënësit e mija, që nuk jeni sante këtu në salë, kënë nërim që më ba mu sante, ju përket edhe juve, sepse ju ishit ato që i vut këtë emrë këtë shtë bukur dritë projektit tonë. Ju ishit ata që i dhatë këtë sukses për 18 vite me rallë projektit drita. Gjithashtu, përfitoj nga rasti, të falenderoj dhe qeverinë zvicërane për përkrahjen dhe ndihmën e madhe që i dha këtij projekti. Ju faleminderit dhe gëzuar festat. Falenderojmë zonjën Nxhmije, fjalët e bukra. Lotit i dyti i radhës nga vjen Hasan Spahiu. Hasani, vitin e kaluar është mësuesi i parë në kantorin e Zürichit, i cili është pensionuar. Hasani u lind para 6-7 viteve, edhe 15 vit. Lindi pa dëshirën e tij, por ishte gëzim i madh për familjen, sepse u pagëzua me emrin e gjyshit, që pas kanë thënë se pas ka qenë një burë trim. Edhe pse pritshmëria në familje ishte madhe, ajti nuk i flinte të trimëria në zemër, por kishte dëshirë jetën në lumtur dhe të pasur me lojra e me lodra, normal edhe me vallëzim. Të një fëmijë të lindur para 7 viteve pas luftës së dytë botërore. Si fëmijë u dallua si udhëhesi i grupit të shokëve për ndonjë lojë apo aktivitet. E bente këtë se ndoshta ishte i llastuar sepse edukohej si djalë, hazreti apo ishte fantazia e tij,
a ishte vet, ket, nuk e di. Si nxënës i shkëlqyeshëm, regjistron dhe mbaron shkollën normale në vitin 1972. I përgatitur si pedagog, ndër të parët, pra përveç punës së edukimit dhe arsimimit të nxënësve, nevojë imediate ishte edhe ndryshimi i ambientit ku jetonte, sepse këto ishin edhe frymëzimin nga rilindasit, por e ndjente edhe obligim kombëtar. Që jeta në fshat të jetë më interesante, ai formoi dhe udhëhoqi shoqërinë kulturo-artistike Shkëndija, ku përmes aktivitetit kulturor përpiqet të zgjojë vedijen kombëtare. Me këtë shoqëri arriti të zaj vendin e parë në Kosovë në festivalin e fshatrave amatore, si dhe punoi ngusht me etnomuzikologët Bahtir Sheholli dhe Recep Munishi. Pastaj studioi fakultetin ekonomik, por tashëm kishte dalë ca gabime dhe ishte shpall i papërshtatshëm për pushtuesit. Pas studimeve ju kthy prap fshatit ku punoi në arsim gjerë në vitet të 90-ta. Punoi, veproi me rreziqe të gjithë popullit. Thot kjo fjala fillore, të kërkohet maca e zezë në dhomën e zezë, dhe të kërkohet edhe aty, ku nuk ka macë, ishte parulla e Komitetit Qendror për luftimin e irredentizmit të atëhershëm. Të veprosh në këto kushte ishte sa e mundimshme, po edhe aq krenare. Vitet e 90-ta në rënien e murit të Berlinit, këto prapë të shiren i të gjenë. Vildot është një ndër aktivitet dhe mësusit e parë, të cilet në projektin u qënë të aji projekti i dhot bas luftës, po i pilot projekt ku i cilet një ndër mësusit e parë ka përnu në kantorin në Cori si arsimtar dhe mësus në gjuhën Shqipe. Pra nga të herë deri në këto ditët të sotme, dhot ishte antar edhe i lapshit të kantorit të Cyriut, një kohë ishte edhe kryetar në mandatin, në një mandat të cilin faktikisht deri në të ditë punoi me zell dhe me gjithë dëshirën që kishte, duke na dhënë me edhe neve sikur mësues, pak më të ri se ky, duke na dhënë vullnet edhe dëshirë për punë. Prandaj Asarin e falenderojmë edhe një herë për punën e drejtashme që ka bërë në lidhjen arsimtare dhe prindërshqiptar, edhe i urojmë me një nderim, cilin do të jetë antari nderit i lapshit. Faleminderit shumë. Faleminderit. Përshëndetje për të gjithë, faleminderit ju kryetari lapshit kantonal, kryetar për lapshin qendror. Jesh mësues, thuhet se është mision i shenjtë, por të jesh mësues në diasporë është dy herë i shenjtë. Mësimi apo specifikat e mësimit të cilët na nevojitën këtu në Zvicër janë aq të ndërlikuara sa duhet me shku me pyet të gjithë ata metodologët edhe i gjuhës, edhe i diturinë natyrës, gjeografisë, historisë, si të organizohet një mësim me mësimin në grupe të gjithë, natyrisht neve në lapshin e Cyriut, besoj edhe në lapshet tjera kantonale, i kemi të gjitha produktet e shkollës së Prishtinës, fakultetit, po kemi edhe nga Shqipëria. Por tani në qovë se bëhen bashkë të gjitha ato metoda, mendoj se nuk mund të përthekohet e gjithë materia mësimore, në qovë se kemi parasysh mësimin e heterogen prej klasës e parë dhe në klasën e tetë apo në klasën e nëndë. Por, falë dëshirës, vullnetit, ne kemi arritë që në bashkëpunim me prindër, në kontakt e ngushtë me organet e arsimit e Zvicrës, kemi arrit që t'ja dalim, apo të përballohem me këto sfida, që fëmijët tanë të mësojnë për Adveun, të mësojnë për gjuhën, të jenë shqiptarë të mirë,
të jenë zvitran të mirë edhe të jetojmë në këtë bashkjetes me këtu në këto vend, në këtë vend ku jemi. Ju falenderoj edhe një herë, juve bashkëpunëtorëve të mi dhe të gjithëve. Falenderoj. Falenderit, Hasani Grua. Tash nga Shqipëria në Kosovë po kaloj pakës në trojet shqiptare në Macedoninë veriore, kështu po quhet tash. Kemi këtu një përfaqësues, një koleg tonin të ndëruar, doktor Nagjes Elimi, kontribon mbi 20 vite në fushën e arsimit, si pari punoi disa vite si mësues në shkolla të ndryshme fillore në kantonin e Zürichut. Më pas veproi mbi 10 vite si punëtor shkencor në Ministrinë e Arsimit të Kantonit të Zürichut. Prej aty kaloi në Universitetin e Friburgut ku punoi si lektor i shkencave edukative. Nga viti 2014 është udhëheqës i katedrës së gjuhës gjermane dhe ligjërues i didaktikës së gjuhës gjermane në shkollën e lartë pedagogjike të Shvicit. Gjatë veprimtarisë së tij këtu në diasporë në Gjeselimi diti të promovoj gjuhën dhe kulturën tonë si dhe rëndësi në mësimit Shqip në përmjet projekteve, qoftë në përmjet publikimeve, qoftë në përmjet referatëve në qarqe akademike, në shkolla dhe në takime të ndryshme me prindër apo zyrtarë zviceranë. Nagjes Elimi bërë pjesë në grupin e atyre shqiptarëve në diasporë, të cilët mund të konsiderohen shembull pozitiv për shprehjen e vlerave tona gjuhësore e kulturore dhe si motivues për fëmijët tanë që rriten e veprojnë këto. Këtë fakt e dëshmon për shembull projekti aktuali i tij Gjuha Shqipe në Kontakt, në të cilin e realizon në bashkëpunim me Universitetin e Zürichut dhe të Munichut. Ftojmë zotin Nagji Selimi të marrë shpalljen e antarësisë. Të ndëruar pjesëmarrës, të ndëruar kryetar, për me, veprojmë sepse e duam gjuhën dhe kulturën ton, e duam kombin ton dhe e nderojmë vendin mikpritës. Falënderit. Po kthehemi tash në Zvicër. Kemi një mysafire të veçantë këtu në mesin tonë. Annelise Schneller është mësuese zvicerane e cila ka punuar dhe ende punon me nxënësit e arsimit fillor. Kontaktet e para nga ana jonë me Annelise janë gjatë periudhës së vitit 1998, në kohën kur një numër shumë i madh i fëmijëve bashkë me prindërit e tyre, të dëbuar nga agresori serb, u vendosën në Zvicër. Në atë periudhë u formuan klasët e veçanta Sonder E+ që quheshin atëherë dhe në kuadër të atyre klasave punonin dy mësimdhënës. Këtu janë edhe është Shukria që ka punuar në atë periudhë, është Nexhmia që ka punuar në atë periudhë dhe Annelise bashkë me mua kemi udhëhequr një klasë të tillë Sonder E+ në Zürich. Edhe pas përfundimit të luftës, ajo ka vazhduar me përkushtim të madh të ndihmoj familjet e atyre fëmijëve të cilët i kishte mësuar dhe njëkohësisht Annelise është shumë e njohur si humaniste jashtëzakonshme. Ajo në bashkëpunim me Shukrien dhe me personat të tjerë ka sjellur në Zvicër njerëz të cilët
nuk kanë pasur mundësi të operohen në Kosovë, njerëz të cilët luftetarë të ushtrisë lirimtare të Kosovës dhe të cilët pra këtu në Zvicër janë operuar me sukses. Është një ndjesë shumë i veçantë për ne që Anelis Schneller ta kemi antare nderi të lapshit për kantonin e Zürichut. Zonja Anelis Purtrëm. Unë kam vetëm një fjalor, shumë faleminderit. Edhe unë kam një mesaj shumë shkurt, dy gishta të vogla, dy pika. Unë jam mësusja. Edhe unë e pytë qëto ditë, hej, unë dua fëmi, edhe dytë, unë jam motivuar për të gjithë unë mësoj. Kanë kuptuar diqka? Ok, kjo është fjallor për anë ka mu. Shumë faleminderit, unë jam pak me mësus shqiptare edhe me lapsh. Shumë faleminderit. Yeah, na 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 na.